Hej, e mirë, jam plot, jam full, s'kam kohë, jam lëmsh, biznesi im funksionon shumë mirë, qitit janë shumë të mira, tash është sezoni që është kulmi i punës, edhe e mirë, shiko, nuk kam kohë. Punoj nga ora 8, nga ora 7, deri në orën 12 natës, edhe jam full fare, dhe jam shumë i përkushtuar ndaj karrierës, edhe nuk kam kohë as të ikin palestër, as të takoj shtëpis, as të takoj vajzën, as të takoj djalin. Në për të tillë sezoni, unë gjithmonë jam kështu. Këtë e dëgjoj shpesh në për takime me biznesmen, edhe kjo që mendoj që është disa një nga sfidat më të përhapura në bizneset të cilat bëjnë biznes të fortë, suksesshëm. Mbani mend diçka që kur ti ke një biznes, le të themi 100.000 euro në vit, xhiro. Okay? Edhe ti bën atë mënyrën që ti e bën. Kur ky biznes fillon edhe kalon masën, shkon 150, 200, 300, 1 milion euro, 2 milion euro, ti nuk mund cilësh do të thoj sikur ishe me 100.000 euro. Përgjithsisht tendenca e bizneseve është që rriten edhe zhvillohen kur janë suksesshme dhe ti as ti as stafi jot nuk mund të kesh dot njëtin mendësi ose njëtën mënyrë pune. Në qoftë se ti punon për shembull bën një ke një biznes që qarkullon 100.000 euro në vit, edhe e bën atë lloj forme që e bën dhe e bën shumë mirë, e bën kualitative, ti tashi nuk mund të bësh dot një gjë kur bën 1 milion euro në vit. Nuk është e pamundur. Përgjithsisht gabimi që neve mendojmë është që shiko se sa më shumë të punoj, aq më shumë do fitoj. Sa më shumë orë punë të bëj, aq më shumë mundësi të flej dhe të kem krevatin aty. Ka disa pronarë biznesi që e kanë shtëpinë sipër biznesit. Nëse në fabrika është këtë jo nësh biznesi 4 kate, kjo e kanë katën e 5 shtëpinë. Edhe ka kollaj, flej gjumë. Një mundësi shumë e mirë është që ti të kuptosh që biznesi vogël nuk është njësoj me biznesin e madh. Biznesi familjar ose biznesi i artizanal nuk mund të jetë dot njësoj si me fabrikën, me biznesin do sisteme. Që ti të përballosh 1 milion euro xhiro në vit, mendoj që ti duhet të kalosh në një nivel biznesi që të jetë me sisteme. Nuk mund të jesh dot me artizanal. Marrim rastin për shembull të një biznesi i cili e filloi me printime. Edhe ishte mirë, ishte pronari, ishte shumë i mirë, ishte shumë i gëzuar, mori kashu të vogël, një dyqan të vogël, një zyrë të vogël, filloi duke punuar, ishte dizajner shumë i mirë, filloi u rrit puna. U rrit puna edhe çfarë bëri, mori edhe një asistente. Edhe fillon duke bëu dy dizajnera, njëri bënte këtë, njëri këtë. Fillon duke u rrit, duke u rrit, duke u rrit, duke u rrit, zero shkoi në 10 veta dhe biznesi shkoi në 100.000 euro dhe ishte komplet jashtë çdo lloj prishmërie pronari. Pronari duke qenë se i bënte vetë të gjitha, duke qenë se e kishte komunikim direkt me klientin, me punën, klienti puna, kjo i kishte shumë thjeshtë, s'kishte nevojë për sisteme, s'kishte nevojë për gjë, se e bënte punën vetë, është okay. Me pagesa, po me pagesa të kollaj, ja, me edhe pagesa. Ne po, kur filloj të rritë është puna, edhe shkonte në nivele 1 milion euro, ky është vetë, ka që ishte shumë i fokusum, klienti, puna, klienti, puna, klienti, puna. Ishte shumë i fokusum. Ky është i tha, ore, asë nuk e di fare se sa shqitët e sa fitim kam, e se s'kam ko, se jam duke morë me klienti, edhe me punën, nuk kam ko fare. Dhe kur bëm një ca matje, do i lingë o klu dhe e din të kësu një 300.000 euro, 500.000 euro, kështë i gjonë të shenë, ne, pa, nuk është ashtu. Do i lingë, kjo kështë një 1 milion euro gjiro, që asë vetë nuk e dinte, dhe ishte aq shumë i zënë me punë sa biznesi po fillonte po të kurreshte, po kishte një krisje. Pse? Sepse klientët fillon pa kënaqësi. Sepse ky po bënte të njëjtin gjë që bënte më parë. Ça bënte? Biznesi, klienti, puna, klienti, puna. Po biznesi është me orë. Aq orë janë. Sa është? 24 orë. Aq. Aq ke. Si ti, si gjithë. Edhe nëse se ti bën këtë punë, pra klienti, puna, kjo lloj gjëje ka numër të caktuar klientësh që ti mund të shërbesh. Nuk mund të shërbesh dot 20 vetave, 30 vetave, po mund të shërbesh 40, po 100, po
po 200 klient. Si për balon do të? Pse? Sepse ti, ky ka limit numri e klientave. Atere, qaj ndodhe me këtë biznesin e printimeve? Ky filloi duke pasur rrjedhje klientësh mërziteshin, thoshin, ati, ai është bosi i fabrikë, 100 punë, ky ishte dizajner shumë i mirë, ishte një ekspert i fusës shumë i mirë, edhe nga që ka shumë punë tashi, edhe s'ka kohë fare. Nga që ka shumë punë ky tashi, edhe ja ka varë punës. Edhe i bënte shkelesh kohë ato, edhe nga i profesionisti që rrinte me i bënte me detaje, i bënte bukur, i bënte me mjeshtri, me mjeshtri. Tash ishte kalu kështu, hajde, he, se s'kam kohë. Dhe filluan, kompania po kishte probleme serioze, serioze, rënje, bëm. Pse? Sepse, ky po humbte cilësin, po humbte klientët. Dhe çfarë ndodhi? Ndodhi që nuk po e kuptonte që kompania po t'kurri, klientët po mërziteshin, dhe ky vet, nuk ishte afatgjatë. Nuk do ishte afatgjatë. Pse? Sepse kur je aty brenda, klienti, puna, ti nuk merr dot feedback nga klienti, nuk merr dot një pamje nga lart, ore, shiko, si po ecin me tregun, nuk po marrim dot, si ti analizojmë që këto sisteme të punës. A të fusin një kompani, një robot, a të fusin një soft, a të majmë më tepër njerëz në punë, a të bëjmë një kështu projektim. Për shembull, kjo puna sa orë do? Sa orë punë do një gjë, një projekt, një printim, një fushat marketingu me billboarda me tjerë dhe tjerë. Sa orë punë do? Ai bëjmë një projektim kapaciteti, stafi, si që shtek anë këti. Dhe kjo nuk po e bënte këtë gjë. Nuk e qenë se s'po e bënte këtë gjë, të kompania po shkonte në ulje. Dhe kush është përfundimi? Përfundimi është që ky mori një trajnim të specializuar për problemin që kishte. Edhe duke marrë një specializim të trajnuar, një trajnim të specializuar për këtë lloj gjendje që biznesi kishte, për këtë lloj situate që ishte në këtë lloj biznesi, pra trajnimet, printimet, atëherë këti u zgjidh puna dhe filloi duke pasur më tepër kohë për familjen, më tepër kohë për gruan, për bashkëshorten, për tjerë, sepse filloi të vinte limite. Fillonte ta investonte kohën e tij më mirë. Në qoftë se ti nuk ke kohë, vërteta nuk është që ti s'ke kohë. Por kush është e vërteta? Që ti nuk po e orienton, nuk po e menaxhon kohën apo nuk po e investon kohën në atë lloj forme që ti të kesh një balans të karrierës me familjen dhe nuk po investon në atë lloj mënyre që ti të fitosh më shumë duke nitë me gocën edhe me djalin apo me familjen. Pra, duke ti fiton më shumë, okay, do ngjajnë çikshu si çuditshëm tash. Ti fiton më shumë si pronar biznesi, nëse futesh në një kurs meditimi, kurs yoga, kurs palestre, nëse ikën bën hecje, nëse ti kujdesesh për veten tënde, shkon të bën masazhe. Pse? Më beso për këtë. Shumë veta e kanë bërë këtë gjë dhe kanë biznese shumë të suksesshme, vetëm si pasojë menaxhimit të kohës. Kanë hequr shumë gjëra dhe kanë përqendruar fuqitë e tyre në ato të mira, në ato vendet ku janë më së shumti nevoja. Nëse ti ke një problem të ngjashëm, pra je për drejtues biznesit dhe s'ke kohë për familjen, s'ke kohë për biznesin, s'ke kohë që të zhvillosh biznesin, s'ke kohë që të hapësh biznesin në rajonet të tjera, ta shpërthesh biznesin, të shkoj jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën, gjithë Evropë. Atëherë, mbase mund të jetë ky shembull ideal që ti mund të gjesh veten te ky krahasimi, edhe mbase mund të jesh si ky personi, Toni, si kishte emrin ky biznesi? Si kishte emrin? Linda? Linda ishte pronarja e printimit, edhe Linda, mi kisha jonë shumë e mirë, unë vetëm aty bëj, edhe Linda ndryshoi jeta vetëm nga mënyra e të bërit biznes. Që të më thënë biznes, ndryshosh jetën. Pse? Sepse i biznesi që neve jemi është menaxhimi biznesi, është menaxhimi jetës. Që se unë s'kam kohë me pa fëmijët, që se unë s'kam kohë me njët me cilësore, me gruan, me fëmijë, me burrin, me bashkëshortin, apo me familje, atëherë, si do kemu nerva, ti flasë klientit mirë,
Si do kemë nerva ti flas stafit mirë, pse? Po un jam komplet full, valla, jam kshu në tension, jam gjatë gjithë kohës në alarm. Alarm. Probleme që, dhe ti nuk je ai personi që duhet të takon ti sipas pozicionit që ke. Nëse ti gjen veten në këtë lloj forme, ka një mundësi shumë të mirë për ta zgjidhur këtë gjë. Nuk është problemi që ti ke, problemi kohës që ti ke, po është një problem aftësie që ty të mungon për ta zgjidhur këtë problem. Nëse ty të pëlqejnë sfidat, edhe nëse ty të pëlqejnë ajo kurioziteti, nëse je kurioz ta dish, apo të pëlqejnë challenge, sfidat e tua, atëherë unë të sfidoj edhe të shkruaj në numrin në WhatsApp, që është më poshtë, edhe diskutojmë një problemin e biznesit tënd, dhe pastaj mund të shohim nëse mund të bëjmë ose jo biznes bashkë. Mund të bësh trajnim me mua ose një trajnim tjetër me dikë tjetër, s'ka problem fare. E rëndësishme është që sfida që un kam për ty është që më shkruaj në WhatsApp dhe neve zhvillojmë një takim, një seancë në lidhje me përcaktimin e cila është problemi jot, cili është problemi jot, edhe cili është goli jot, cili është qëllimi jot më i madh. Nëse i pranon sfidat, më shkruaj në WhatsApp, por unë e di që ti si pronar biznesit pëlqejnë sfidat edhe njerëzit që sfidojnë. Nëse pranon sfidën time, atëherë më shkruaj në WhatsApp, edhe neve bashkë do lëmë një takim edhe diskutojmë për këtë gjë.